Natyre. Presidenti e vendit Djos Osmani, gjatë takimit me ambasador dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian në Kosovë, ka theksuar se do të vazhdojnë të punojnë ngusht me partneret evropian gjatë presidencës çeke të BE-s në mënyrë që të përmbyllet çështja e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Në takim me ambasador dhe përfaqësues të vendeve të BE-s, presidenti ka diskutuar edhe për zhvillimet e fundit në vend, në rajon dhe me gjerë, si dhe harmonizimin e plotë të politikës së jashtme të vendit tonë me atë të BE-s. Presidentja Osmani ka thënë se Kosova do të vazhdojë të punojë me partneret evropian për procesin integrues të vendit.